Me vizitën e Blinken kthehet në Shqipëri dhe Yuri Kim. Yuri Kim është rikthyer në Shqipëri, por këtë herë jo si ambasadori amerikane, por si zëvendës ndihmëse sekretaria e shtetit për çështjet e Europës dhe Euroazis në Dash. Si të shihet nga fotot, Kim ka shoqëruar sekretarin amerikan të shtetit, Antony Blinken, në vizitën e tij të parë në Shqipëri. Kim është takuar me delegacionin shqiptar dhe ministrin e jashtëm, Igli Hasani. Kujtojmë se Yuri Kim u largua në qershor 2023 nga posti ambasadores amerikane në Shqipëri. Ajo u përfol shpesh si e vetmi ambasador amerikane në vend që shfaqi haptazi qëndrimin e saj proqeveritar, duke mbështetur qeverinë Rama. Kim në kohën e qëndrimit në Shqipëri ka hedhur akuzën ndaj opozitës kryesisht kryedemokratit Sali Berisha.